Më mbrëma të gjithëve, unë jam Juli Krisafi dhe mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News. Si çdo mbrëmje do të shohim bashkë zhvillimet kryesore për ditën e sotme. Sali Berisha ka haruar dhëndrin në qeli dhe ka filluar përpjekjet për të shmangur drejtësisë. Ish kryeministri hetuar për korrupsion kërkoi sot ndryshimin e kushtetutës që ai të shkonte në gjykatë, ndërkohë që i bëri thirrje mbështetësve që të dalin në protest pasi sipas tij sulmi është ndaj opozitës. Ndërkohë avokatët e tij arritën ta shtyjnë gjyqin për një ditë me çështje procedurash. Loj procedurale u kthye seansa për masën e sigurisë ndaj ish kryeministrit Sali Berisha i akuzuar për korrupsion nga prokuroria e posaçme. Në seansën e së martës Berisha nuk shkoi në gjykat ku do të njihej me masën e detyrimit për të paraqitur në prokurori dhe heqje të pasaportës, por megjithatë ai çoi përfaqësim të dy avokatëve mbrojtës. Edhe pse gjykata legjitimoi avokatët, ata fillimisht kërkuan kohë të njiheshin me dosjen, çka detyroi gjyqtarët të shtyjnë seancën në orën 18. Por pas Berishës lojnë me gjykatën e prokurorin, e vijuan edhe avokatët e ti. Ata u larguan nga seanca dhe kërkuan përjashtim të gjyqtares Irena Gjoka, të cilën si shtan e kallëzuan penalisht për shpërdorim detyre. Nga ana e zotit Berisha, sot është bërë kallëzim në SPAK, ndaj gjyqtares qështjes, për vepër penale shpërdorim detyres. Pasi vendimi është në shkeljet kushtetutës dhe të ligjit procedural penal. Dhe mbi këtë bazë, ne kemi kërkuar përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Gjykata njoftoi zyrtarisht se në sekretari nuk ishte depozituar kërkesë për përjashtim të gjyqtares Irena Gjoka, por një pretendim i tillë u deklarua vetëm verbalisht në seancë. Seanca mblidhi sërish të mërkurën në orën 14:30 minuta, pasi gjykata ju dha sërish kohë avokatëve të njihen me aktet e dosjes. Ish kryeministri Sali Berisha akuzohet për korrupsion. Sipas prokurorisë, ai ka ndryshuar ligjet në favor të dhëndrit të tij, Jamamber Maltezi, i cili ka përfituar 5.4 milion euro vetëm nga kthimi i pronës së ushtrisë në trua ndërtimi. SPAK thot gjithashtu se Berisha ka ushtruar presion mbi administratën për të përshpejtuar mbylljen e procedurave të privatizimit të kompleksit Partizani. Akuzave penale ndaj tij Berisha prej 3 ditësh po përgjigjet me propagandë dhe mbrojtje politike. Doktori sërish sot ia la fajin Ramës për akuzën e rënd të korrupsionit që SPAK ka ngritur ndaj tij, por mbi të gjitha shpreson tek mbështetja e demokratëve që ndjekin nga pas e madje kërcënon edhe me protesta. Procesi është procesi më politik i këti shekulli. Prej mbrëmjes të shtunës, kur policia vuri në arrest dhëndrin e tij dhe atë në masën e detyrimit me paraqitje, me akuzën e korrupsionit pasiv, Sali Berisha përballë akuzave penale, bën mbrojtje politike. Edi Rama sipas tij është ai që qëndron pas ngjarjes së tij të fundit, madje i quan procesin më politik të ndodhur në këtë shekull, edhe pse dosja e tij është voluminoze. Në proces nuk është vetëm Sali Berisha dhe familjarët e tij. Jo, absolutisht. Por Berisha nuk do që ta përballoi vetëm. Në betejë po thorret dhe mbështetësit e tij, edhe pse së fundmi duket të mpakur. Edi Rama i ka shpallur luftë opozitës. Dhe unë u tham demokratëve, demokratë kudo që janë, se me aktin e fundit ai ka shpallë një luftë totale për të cilën ne do t'i përgjigjemi me të gjithë forcën dhe mundësit tona. Në selim blu edhe mbrëmjen e së shtunës nuk është vënë re prani e shtuar, as të deputetve e as të njerëzve të strukturave. Rreth ti këto ditë janë shfaqur më tepër, besnikët e tij si flamur noka e të tjerë. Megjithatë, Berisha po fillon të riaktivizoj strukturat e tij. Mes ditën e së mërkurës, Berisha ka thirrur kryesin e tij për të diskutuar mirë ngjarjen e fundit. Të premte ndërkohë ka thirrur një organ edhe më të lartë, këshillin e tij kombëtar, me të njëjtën temë diskutimi. A do të thërras Berisha protest? Asnjë gjë s'është jashtë ulins. Të gjitha janë në tryezë. Të gjitha janë në tryezë. Ne, si të shifni, kemi të bëjmë me një proces monstruos politik.
Jurist dhe komentator thanë se Berisha po bën truke për zvaritjen e çështjes penale ndaj tij. Duke folur për ABC News, disa prej tyre thanë se Berisha përdor partin si mburoj politike. Sali Berisha e akuzuar për korrupsion nga SPAK ju shmang paraqitjes në gjykatën e posaçme për njohjen me masën e sigurisë. Për juristen Brisida Gjikondi, këto nuk janë gjë tjetër veç se truke dhe hile që bën ish kryeministri për të zvaritur sa më shumë çështjen. Po të gjitha këto janë truke. Unë jam në fushën e drejtësisë dhe di shumë mirë që këto janë të gjitha hile për të zvaritur gjërat, për të infektuar, për të mbarsur. Nëse do ishte kaq trim, nuk do kishte çuar as avokatët. Mjaftojnë që ai të mandatojë dy avokat me prokur notariale tek noteri, ai e njeh gjykatën, e njeh prokurorin. Nga studio ABC News, juristja tha se lëvizja ish kryeministrit dhe rikthimi i tij dy vitet e fundit lidhet vetëm me faktin që Berisha përdor partinë si as tokmbrojtës. Pikërisht Berisha për këtë ditë e ka ngritur gjithë atë rrugtimin e tij këto dy vjeçar që është padur në ngrata, për ta parandaluar dhe për ta përdorur forcën politike si as të këmbrojtës kur të marrë goditje për korrupsionin familjar. Këtë po e shohim që në momentin që ai përdor selin e PD-s për deklarata familjare, nëse thret kryesinë e PD-s për deklarata familjare. Nga ana ligjore, avokati Arbër Hoxha e shpjegon për ABC News se çfarë parashikon kodi i procedurës penale nëse Berisha nuk paraqitet në gjykatë. Në qoftë se një deputet nuk shkon vullnetarisht pranë gjykatës së posaçme, atëherë prokurori i çështjes duhet të njoftojë drejtuesin e prokurorisë dhe në raste të tilla logjika e do. Prokurori t'i kërkojë autorizim kuvendit për përshkallëzimin e masës së sigurimit nga detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore, në arrest shtëpi ose në arrest të burg. Pasi ky person nuk mund të shoqërohet me policinë, nga policia e shtetit, pasi është realisht atëherë po që do t'i prekë liria personale. Por komentatorin Arben Meçe, dosja ish klubit Partizani është një test për drejtësinë ndaj Berishës, por që sipas tij nuk do të jetë kjo çështja që do ta çojë atë në burg. Jo kjo dosje. Jo kjo dosje. Natyrisht kjo dosje është njëra nga penaliteti ekstrem i gjithë sajve për penaleve dhe 12 vjet. Por mos harrojmë që kemi 20 janarin. Janë 4 vrarë dhe është e vërtet që kjo çështje është në proces. Kemi gërdecin. Kemi mbi 17 veta të vrarë atje. Policia gjyqësore dhe ajo e krimit ekonomik vazhdojnë vënien në sekuestro të pasurive të Jamar Bërmalltezit, sipas vendimit të gjykatës së posaçme, sot oficerët shkuan në kompleksin Partizani ku sekuestruan tre shoqëri ku dhëndri Berishës ka aksione, si dhe një tjetër mjedis brenda një pallati në katësh. Edhe të martën, oficerët e policisë gjyqësore vijuan sekuestrimin e pasurive të Jamar Bërmalltezit. Në kompleksin Magnet, apo njohur ndryshe si ish kompleksi Partizani, për 5 orë oficerët e policisë bën sekuestrimin e një mjedisi me sipërfaqe 107 metër katror në emër të Jamar Bërmalltezit, në katin përdhes të një godine 9-katëshe. Në të njëjtin kompleks, u sekuestruan edhe 45% e kuotave të kapitalit të shoqërisë Home Plan, si dhe 60% të kuotave të kapitalit të shoqërisë Magnet Gym Fit, që rezultonin në emër të Jamar Bërmalltezit. Ndërsa një tjetër pasuri që u sekuestrua në këtë kompleks është shoqëria Magnet IMO, ku rezulton të 100% aksioner Jamar Bërmalltezi. Të hënën pas dite, oficerët e policisë gjyqësore ishin në gjirin e Lalzit, ku vendosën në sekuestro preventive vilën luksoze të Jamar Bërmalltezit, ndërsa procedurat pritet të vijojnë edhe për pasuritë e tjera të dhëndrit të ish kryeministrit, disa prej të cilave apartamente e garazhe që janë në pallatin ku jeton Sali Berisha në rrugën Mustafa Matohiti. Në total, sipas vendimit të gjykatës së posaçme sekuestrohen 25 pasuri, 16 prej të cilave janë pasuri të paluajtshme. Prokuroria e posaçme mori të pandehur ish kryeministrin Sali Berisha dhe bashkëshortin e vajzës së tij Jamar Bërmalltezi në akuzën e korrupsionit pasiv, duke i akuzuar se kanë përfituar 5.4 milion euro përmes përdorimit të funksionit publik të ish kryeministrit.
Mes ditën e sot me Kryeministri Edi Rama thiri në zyrë njerëzit e të tij më besuar në parti, në parlament, për një orë në Kryeministri ishin ministrat Aurand Balla dhe Niko Peleshi, kreu i grupit parlamentar Bledar Çuçi dhe antarët e Komisionit të Ligjeve, Damian Gjiknuri, Toni Gogu dhe Klotilda Ferhati, zyrtarisht nuk u dha një shpjegim për takimin dhe nësa i lidhej me aktualitetin dhe çështjen Berisha, të pyetur nga ABC News, pjesëmarrësit në takim sa se kishin pasur një takim koordinues mes partisë, parlamentit dhe qeverisë. Ata duan se me Kryeministrin Rama kishin folur fillimisht për buxhetin e vitit të ardhshëm, ndërsa më pas kishin diskutuar për një paket ndryshimesh ligjore në fushën penale për të rritur sigurinë në shkolla. Presidenti i Republikës ka kthyer në kuvend ligjin për shtetësin duke mos pranuar ta dekretoj, Bega i kujton parlamentit se ky ligj kërkon 84 vota dhe disa nene të tij nuk kanë marrë këtë mbështetje. Ky është ligji i dytë pas atit të demokratëve që Bajram Bega i kthen mazhorancës që e zgjodhi kryetar shteti. Për herë të dytë që nga koha që ka hyrë në zyrën e kreut të shtetit, presidenti Bajram Begaj i ka kthyer pas një ligj mazhorancës socialiste. Pas ligjit dekoratave, i dyti u bë ligji për shtetësin, miratimi cilit kërkon 84 vota, që socialistët nuk i garantojnë dot lehtësisht. Për ndryshimet në këtë ligj, interesoi veçanërisht Federata Shqiptare e Futbollit, e cila fton në kombëtare sportist 19 vjeç ose të lindur në trojet shqiptare jashtë kufive politik të vendit. Për këtë arsye, Federata loboi pranë opozitës për të garantuar votat. Ata pranuan ta votojnë ligjin në parim dhe në tërësi sipas variantit të diskutuar në komisione dhe e bën këtë. Por Partia Socialiste gjatë seancës plenare propozoi disa amendamente shtesë, të cilat opozita, që i kishte premtuar votat Dukës, nuk i votoi. Kështu ato morën 77 deri 78 vota, por jo 84 sa kërkonte ky ligj i veçantë. Ky moment përbën argumentin kryesor të presidentit të Republikës në kthimin pas të këtij ligji. Për një ligj për të cilin kushtetuta ka parashikuar miratimin me shumicë të cilësuar, konkretisht 84 vota. Këto amendamente nuk e kanë marrë numrin e kërkuar të votave dhe nuk mund të quhen të miratuara. Presidenti argumenton më tej se analiza e këtyre dispozitave çon në mënyrë të pashmangshme në konkluzionin se shumica e cilësuar është kërkesë, të cilës i nënshtrohen të tre komponentët e votimit, si votimi në parim, ashtu edhe votimi nën për nën dhe ai në tërësi. Në procesin e kontrollit kushtetues, konstatimi i shkeljeve procedurale të cilat bien ndesh me një dispozit kushtetuese, shkak i vetë mjaftueshëm për kthimin për shqyrtim të ligjit. Kjo është hera dytë që presidenti kthen në kuvend për rishqyrtim një ligj. Ligji për dekoratat ka disa muaj që është rikthyer në kuvend, por socialistët e mbajnë sirtar. Duke mos pranuar, as të reflektojnë mbretjet e presidentit dhe as të rrëzojnë ato. Ishte ABC News, takohemi në Sport Center për lajmet më të fundit dhe ngjarjet më të rëndësishme sportive.
Virtual Wars në hapësirën ku ne bëjmë bashkë televizionin dhe botën virtuale. Është akti i fundit i turpit tyre. E vërteta është sot jemi më mirë. Se ta bëjë Shqipërinë më të drejtë. Suel Çela, në kërkim për disa ngjarje kriminale, shpëton sërish nga prangat. Forcat e shumta të policisë Elbasanit të asistuar nga agentët e BKH-s dështuan ta kapin në një aksion që mund të jetë dekonspiruar. Blut zbarkuan në tregun agroushqimor dhe në shtëpinë e tij, por nuk arritën të arrestojnë atë. Policia shoqëroi në komisariat babain dhe vllain e Suel Çelës. Suel Çela, i shumë kërkuari i drejtësisë, u ka shpëtuar sërish prangave. Në orët e para të mëngjesit të së martës, forcat të shumta të policisë Elbasanit, mbështetur nga FNSH dhe agjentët e BKH-s, kanë mësyrë në banesën e tij, por nuk e kanë gjetur. Burim e thanë se policia kishte informacione të sigurta se Çela ndodhej në shtëpi, por pavarësisht kësaj, blut nuk kanë mundur ta kapin. Ata kanë shoqëruar në polici babain dhe vëllain e tij. Dyshimet janë se aksioni edhe këtë herë është dekonspiruar, ndërkohë kontrollet pritet të vijojnë në të gjithë qarkun me synim lokalizimin dhe ndalimin e tij. Suel Çela, 36 vjeç, është person në kërkim nga SPAK për veprën penale vrasje mbetur në tentativë. I njohur me emrin Marius Lulaj, ndonë se prej një viti është në arati, më 28 shkurt, i është drejtuar gjykatës së posaçme me një shkresë për mes të cilës kërkonte ti ndryshohej masa e sigurisë nga arrest në burg në një masë më të lehtë. Suel Çela akuzohet se ka porositur atentatin e dështuar të 29 marsit 2022 që do ta kryente bashkëpunëtori i drejtësisë Nureddin Dumani, i cili mbeti i plagosur rrugës dhe më pas u arrestua. Një krim tjetër me kërkesë të tij, Nureddin Dumani thotë se ka qenë edhe tentativa për të vrarë administratorin e shkollës private Lulzim Masha. Suel Çela, i cili konsiderohet si paprekshmi i Elbasanit, u vë në qendër të vëmendjes në një ngjarje të vitit 2017 për sulmin ndaj policisë tek tregu agroushqimor i Elbasanit. Edhe pse prokuroria kërkoi 7 vite burg, gjykata vendosi ta shpallë të pafajshëm Çelën për mungesë provash. Policia Durrësit ka vënë në pranga një 38 vjeçar i cili modifikonte armë për grupet kriminale në qytet. Lorenz Luku njihet si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe me precedent të mëparshëm penal. Këto armë, një 38 vjeçar nga Durrësi i modifikonte dhe më pas u ashiste grupeve kriminale. Lorenz Luku, i cili njihet si një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, kishte përshtatur banesën e tij në lagjë numër 18 të qytetit për riparimin dhe tregëtimin e armëve. 38 vjeçari u arrestua në flagrancë nga policia. Luku rezulton dhjetë një person me precedent penal. Në vitin 2011, a ju arrestua për armbajtje pa leje dhe dyshohet se vitet e fundit ishte pjesë e disa grupeve kriminale në Durrës. Pas kontroleve në shtëpinë e tij, policia gjeti dhe sekuestroi një armë zjarri me silenciator, 3 skelete pistoletash, një sasi të konsiderueshme fishekësh të armëve të zjarrit dhe të gjahut, 9 celular dhe 5 oradore të markave të ndryshme. Autoritetet vijojnë hetimet për të zbuluar bashkëpunëtor të mundshëm të 38 vjeçarit. Gjykata e Shkodrës ka shtyrë për në datën 7 nëntor seancën për Igor Kokunov, rusin që kërkohet nga Interpoli. Moska kërkon ekstradimin e 59 vjeçarit të cilin e akuzon për vepra të rënda penale. Seanca ndaj tij në Shkodër u zhvillua në masa të rrepta sigurie. Në masa të rrepta sigurie, këtë të martë në Shkodër u zhvillua seanca gjyqësore ndaj Igor Kokunov. 59 vjeçari rus, i cili konsiderohet si një person shumë i rëndësishëm i botës së krimit në Rusi dhe Serbi, i shpallur në kërkim ndërkombëtar, u arrestua në muajin gusht nga autoritetet shqiptare në Muriqan. Gjatë qëndrimit në burgun e Reçit ka patur informacione se bandat serbe mund të ndërhynin për aratisjen e tij ndaj të martën, u morën masa të larta sigurie. Gjykata nuk dha një vendim për ekstradimin e tij, ndërsa seanca e radhës do të mbahet më 7 nëntor.
Duke qenë se Konventa Evropiane për ekstradimin parashikon qartësisht që duhet të jetë ose Ministria e Drejtësisë ose një autoritet i përligjur për të paraqitur një kërkesë për ekstradim drejt një shteti ku i kërkohet, dorëzuesi që është Republika e Shqipërisë, duhet bëhet verifikimi nga ana e prokurorisë dhe Ministrisë së Drejtësisë, nëse prokurori i përgjithshëm ose më konkretisht zëvendës prokurori i përgjithshëm i Federatës Ruse është pikërisht autoriteti i cili ka të drejtë që të kërkojë ekstradimin e një shteti drejt vendit të tij. Avokati hodhi poshtë veprat penale për të cilat akuzohet në Rusi Kokunov. Nuk ka asnjë akuzë për vrasje, nuk ka asnjë akuzë për vjedhje, nuk ka asnjë akuzë për trafikim të lëndëve narkotike, nuk ka asnjë akuzë për pastrim parash, ka vetëm një akuzë për marrjen cilësisë së pozitës së lartë në hierarkinë kriminale. Për 59 vjeçarin është kërkuar azil në Shqipëri. Është paraqitur për shkesë zyrtare, është adresuar në autoritetin përkatës nëpërmjet shërbimit postar. Igor Kokunov akuzohet për vepra të rënda që parashikojnë dënim me mbi 15 vite burgim. Unë jam Arlind Isa, live nga Larisa në Greqi për Special Report. Ky është ABC News. Konflikti lindjes mesme mes Izraelit dhe Gazës shpërngulet në OKB. Kreu i OKB-s Guterres akuzoi Izraelin për shkelje të ligjeve dhe të drejtave ndërkombëtare me sulmet në Gaza, por ambasadori i Izraelit në OKB kërkoi largimin e Guterres dhe tha se komentet e tij justifikojnë terrorizmin dhe vrasjen. Seanca në Këshillin e Sigurimit të OKB-s ku po diskutohet për konfliktin në lindjen e mesme është shoqëruar me përplasje të forta verbale. Sekretari i Përgjithshëm Antonio Guterres ka bërë thirrje për një armpushim të menjëhershëm humanitar në Gaza, duke theksuar se bota është thellësisht e shqetësuar për shkeljet e qarta të ligjit ndërkombëtar humanitar që po bëhen në Gaza. Po ashtu, shefi i OKB-s deklaroi se është me rëndësi të theksohet se sulmet nga Hamasi nuk ndodhen pa pritmas. It is important to also recognize the attacks by Hamas did not happen in a vacuum. Është e rëndësishme të pranohet gjithashtu se sulmet nga Hamasi nuk ndodhen pa pritmas. Populli palestinez është nënshtruar pushtimit mbytës për 56 vjet. Ata kanë parë tokën e tyre të gllaburuar vazhdimisht nga vendbanimet dhe të rënuar nga dhuna. Ekonomia e tyre u mbyt, njerëzit e tyre të zhvendosur dhe shtëpitë e tyre të shkatërruara. Shpresat për një zgjidhje politike të gjendjes së tyre janë zhdukur. Mirë po këto deklarata të kreut OKB-s zemëruan ministrin e jashtëm izraelit, i dërguar i Izraelit në OKB Gilad Erdan, i cilësoi deklaratat e Guterres tronditëse dhe të tmerrshme. Zoti sekretari i përgjithshëm, në çfarë bote jetoni? Padyshim që kjo nuk është bota jonë. Komentet e tij justifikojnë terrorizmin dhe vrasjen. Është e trishtueshme që një person me pikpamje të tilla është kreu një organizate që u ngrit pas Holokaustit. Nuk ka asnjë justifikim për të folur me ata që tregojnë mirëkuptim për aktet më të tmerrshme të kryera kundër qytetarëve të Izraelit, aq më pak nga një organizate shpallur terroriste. I pranishëm në seancë ishte edhe sekretari amerikan i shtetit, Antony Blinken, kur diplomati i shtëpisë së bardhë u ndal tek frika e një përshkallëzimi të mundshëm në lindjen e mesme, duke ju referuar përfshirjes së Iranit. Shtetet e Bashkuara nuk kërkojnë konflikt me Iranin. Ne nuk duam që kjo luftë të zjerojë, por nëse Irani ose përfaqësuesit e tij sulmojnë personelin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kudo, le ta dinë se ne do të mbrojmë popullin dhe sigurinë tonë me shpejtësi dhe vendosmëri. Nga ana tjetër, ministri i jashtëm Igli Hasani dërgoi botës një mesazh të qartë: Shqipëria qëndron në krah të Izraelit. Megjithatë, ai kërkoi mbrojtjen e civilëve. Ne besojmë thellësisht se ekziston një mënyrë për të garantuar sigurinë e Izraelit dhe për të garantuar mbrojtjen e civilëve të pafajshëm dhe jetët që kanë rëndësi të barabartë, qofshin ato izraelite apo palestineze. Numri i viktimave në Gaza njoftohet se janë mbi 5800, teksa priten të kalojnë 20 kamion të tjera me ndihmë. Agjencia e mbikëqyrjes policore rajoni Vlorë-Gjirokastër ka ekzekutuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Gjirokastër, e cila ka vendosur në datë 21 tetor caktimin e masave të sigurimit, pezullimin e ushtrimit të një detyre dhe shërbimi publik për 9 punonjës policie pranë kësaj drejtorie pra në Gjirokastër. Ata dyshohen për kryerjen e veprave penale, shpërdorimit të detyrës dhe ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit dhe konkretisht bëhet fjalë për kryekomisar Florian Mustafain, shef i sektorit
sektorit të migracionit në këtë drejtori, komisar Rami Ruçi, shefi sektorit të hetimit në Gjirokastër, nën komisar Ediat Kanina me detyrë specialist në sektorin e migracionit, nën komisar Benard Kërmaj në detyrë specialist sektorit të hetimit në Gjirokastër, drejtues Behar Tafa, koordinator i operacionit Frontex, inspektor Ramiz Balliu me detyrë trup shërbimi në këtë drejtori në Gjirokastër, inspektor Dritan Sako me detyrë trup shërbimi në sektorin e migracionit dhe inspektor Emiliano Kazma dhe Drini Çaçi. Këta pra janë edhe të arrestuarit. Ndërkohë, ndryshojmë temën e informacioneve. Emmanuel Macron propozon një koalicion ndërkombëtar kundër terrorizmit. Presidenti francez e bëri propozimin në Izrael gjatë një takimi me kryeministrin Netanyahu. Macron tha se barbaria e Hamasit kërcënon jo vetëm hebrejt, por të gjithë botën. Presidenti francez Emmanuel Macron, i cili mbërriti këtë të martë në Tel Aviv për të solidarizuar me dhimbjen e popullit izraelit, i premtoi kryeministrit Benjamin Netanyahu se Franca do të jetë gjithmonë një mbështetje për Izraelin. Referuar sulmeve terroriste që kanë goditur ndër vite vendin e tij, por dhe luftës mes Izraelit dhe grupit militant palestinez Hamas. Presidenti francez propozoi krimin e një koalicioni ndërkombëtar kundër ISIS. Le Hamas est un groupe terroriste dont l'objectif même est la destruction. Hamas është një grup terrorist qëllimi i cilit është të shkatërrojë shtetin e Izraelit. Është gjithashtu rasti i ISIS, Al-Qaedës dhe atyre që janë të ndërlidhur me këto synime. Prioriteti juaj dhe i të gjithë demokracive përfshirë edhe Francën është që të mposhtim këto grupe terroriste. Kjo është arsye pse Franca është e gatshme për të krijuar një koalicion ndërkombëtar kundër ISIS. Propozimi im shkon për partnerët ndërkombëtar. Le të ndërtojmë një koalicion rajonal dhe ndërkombëtar për të luftuar kundër grupeve terroriste që na kërcënojnë të gjithëve. Përgjatë konferencës së përbashkët për shtyp, kryeministri izraelit falenderoi presidentin francez për mbështetjen e dhënë ndaj vendit të tij, ndërsa tha se nuk mund të lejohet që grupi militant palestinez Hamas ta fitojë këtë luftë. For Hamas barbarism not only threatens the Jews, it threatens the Middle East. Për Hamasin, barbaria e tyre jo vetëm që kërcënon hebrejt, por ajo kërcënon edhe lindjen e mesme, kërcënon rajonin, kërcënon Evropën dhe kërcënon botën. Nëse Hamasi del fitimtar, të gjithë do të humbasim. Qytetërimi do të rrezikohet. Kjo është arsyeja pse kjo betejë nuk është thjesht e jona, por është edhe betejë e Amerikës dhe Evropës. Përgjatë vizitës së tij në Tel Aviv, presidenti francez Emmanuel Macron u takua dhe me homologun e tij izraelit, Isaac Herzog. Macron shfrytëzoi vizitën e tij për të qenë pranë edhe me shtetasit franco-izraelit, të cilët kanë humbur familjarë të tyre si pasojë e sulmit nga Hamas. Në mesin e tyre ishin dhe persona të cilët kanë familjarë të marrë peng nga grupi militant palestinez. Në agjendën e presidentit francez këtë të martë është edhe një vizitë në Bregun Perëndimor, ku ai pritet të takohet me presidentin e autoritetit palestinez Mahmoud Abbas. Dëshmirën qetëse ndërkohë vin nga Izraeli, njëra nga dy gratë moshuara që ishin marrë peng nga Hamasi tregoi pas lirimit se ishte terrorizuar gjatë rëmbimit nga terroristët. 85 vjeçaria tha ndërkaq se ajo dhe pengjet e tjera nuk ishin lënduar më pas dhe kishin pasur ushqim. Jokvet Lifçis, 85 vjeç, njëra prej grave e cila ishte marrë peng nga grupi militant palestinez Hamas dhe që u lirua mbrëmjen e të hënës, ka treguar nga Tel Avivi ferin që ka përjetuar në momentin kur u rrëmbye nga militantët e grupit palestinez. E moshuara foli për mediat ndërkombëtare pasi doli nga spitali e shoqëruar nga vajza e saj. Unë u rrëmbeva me një motociklet, ndërsa ta po largoheshin drejt Gazës. Më vunë shtrirë në atë motociklet me kokë nga njëra anë dhe këmbët që vareshin nga ana tjetër. Kam ende shenja dhe dhimbje në trupin tim. Ecëm për disa kilometra në një tokë të lagësht, më pas mbaj mend që hym në disa tunele nëntokësore që dukeshin si rrjet mirimange. 85 vjeçaria e cila ishte në një gjendje jo fort të mirë shëndetësore me ndihmën e vajzës së saj që përkthente, tregoi për mediat ndërkombëtare se personat që e kishin rrëmbyer nuk ishin sjell keq me të. Ata më trajtuan me dinjitet dhe u kujdesën për gjitha nevojat tona, ishte një ambient i pastër dhe ushqimi nuk mungonte. Ne hanim të njëjtin ushqim që ata gatuanin për veten e tyre, kishin një mjek që vinte dhe na vizitonte, ishin 5 persona në atë dhomë. Ata na thanë se nuk do të na lëndonin apo të na bënin keq sepse ata thonë se besojnë në Kur'an.
Në përfundim të konferences, vajza e të moshuarës tregoi se nëna e saj shpreson se do të lirojnë edhe personat e tjerë që janë marrë peng. Autoritetet në Tel Avivin zyrtar thonë se Hamasi palestinez ka marrë peng 222 persona, nga sulmi i kryer kundër Izraelit në 7 tetor, ndërsa janë Shtetet e Bashkuara dhe Katari, që po negocion për lirimin e sa më shumë personave të cilët janë marrë peng. Shumë të tjera zhvillime në vazhdim, edhe një tjetër avokate, Donald Trump, braktisisht presidentin Amerikan, ajo është e treta që pranon fajsin për përmbysjen e rezultatit të zgjedhjeve në Georgia në këmbim të një dënimi më të ulët. Vet Trump nuk ka pranuar akuzat për këtë proces që e ka quajtur gjueti shtrigash. Një tjetër avokate ka vendosur të braktis ish presidentin Amerikan Donald Trump. Jenna Ellis u deklarua fajtore për të marrë një dënim të reduktuar mbi përpjekjet për të përmbysur rezultatet e zgjedhjeve të vitit 2020 në Georgia. Kjo është avokatja e katërt që pranoi të bashkëpunoi me organin e akuzës. Jenna Ellis ishte pjesë e zëshme e fushatës së Trump, teksa u akuzua së bashku me ish presidentin Republikan dhe 17 të tjerë për shkelje të ligjit të shtetit për shantazh. Ellis u deklarua fajtore për veprën penale ndim dhe nxitje të deklaratave dhe shkrimeve të rreme. Ai u dënua me 5 vite liri me kusht, teksa pagoi $5,000 dëmshpërblim. Ellis duhet të kryej 100 orë shërbim në komunitet, do të shkruaj një letër falje popullit të Georgjas dhe do dëshmoj në gjyqe që lidhen me këtë rast. Pranimi i fajsis nga Ellis vjen vetëm disa ditë pasi dy të pandehur të tjerë, kolegët e saj avokat Sidney Powell dhe Kenneth Chesbrough, pranuan fajsin. Kjo do të thotë se tre njerëz të profilit të lartë përgjegjës për sfidat e pa bazë ligjore përfitoren e zgjedhjeve të demokratit Joe Biden në vitin 2020 kanë rënë dakord të pranojnë përgjegjësinë për rolet e tyre në vend që të dalin para një jurie. Pas ministrit i jashtëm në Pekin rezultoni zhdukur edhe ministri mbrojtjes prej të cilit nuk ka asnjë shenjë që nga fundi i gushtit, mediat nuk shohin diçka që të lidhë zhduken e dy ministrave me njëri tjetrin, por dihet që ministri mbrojtjes ishte shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara për blerje armësh nga Rusia. Partia Komuniste Kineze ka njoftuar shkarkimin e Li Shangfu nga detyra e tij si ministri mbrojtjes. Ndërsa zyrtari i lartë rezulton të jetë zhdukur që prej datës 29 gusht, datë kjo që përkon me konferencën e tij të fundit për shtyp. Shkarkimi i ministrit të mbrojtjes nga detyra dhe zhdukja e tij është një ngjarje e ripërsëritur në Pekin, pasi më herët përgjatë këtij viti u zhdukë edhe ish ministri i jashtëm i vendit. Li Shangfu ishte zgjedhur në postin e ministrit të mbrojtjes në Kin pas riorganizimit të kabinetit qeveritar në muajin mars të këtij viti. Derim tani sipas asaj që shkruajnë mediat ndërkombëtare nuk ka asnjë tregues që lidh zhdukjen e ministrit të mbrojtjes dhe atij të jashtëm me një vendim të marrë nga Pekini për të ndryshuar politikat e jashtme. Por pavarësisht këtij detaji, Li Shangfu, i cili u shkarkua nga posti i tij si ministër i mbrojtjes, ishte shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lidhje me blerjet e armëve që ai kishte urdhëruar që të merreshin nga Rusia. E gjitha kjo bëri që marrëdhëniet mes Pekinit dhe Washingtonit të përkeqësoheshin dhe që bashkëpunimi ushtarak mes dy vendeve të ndërpritej me Kinën që kritikonte mbështetjen e Shteteve të Bashkuara ndaj Tajvanit. Shkarkimi i ministrit të mbrojtjes në Kinë dhe zhdukja e tij vinë në një kohë që Pekini ka njoftuar se këtë javë ministri i jashtëm i vendit do të udhtojë drejt Washingtonit për të u takuar me zyrtar të lartë atje. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kina kanë deklaruar për gjatë javëve të fundit se janë të gatshme që të punojnë për të mbajtur të hapura kanalet e tyre diplomatike si dhe kanalet e komunikimit. Një aksident zinxhir ku janë përfshirë 158 automjete në Shtetet e Bashkuara u ka marrë jetën 7 personave. Mes këtyre makinave në këtë aksident ishte edhe një kamion i ngarkuar me lëndë të rrezikshme që bllokoi rrugën. Të paktën 7 persona kanë humbur jetën dhe 25 të tjerë janë plagosur si pasojë një aksidenti zinxhir që ka ndodhur në Louisiana të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ja 158 makina që janë përfshirë në këtë aksident, shkaki të cilit u bë mjegulla e dendur në perëndim të New Orleans. Disa prej makinave janë përfshirë nga flakët pas aksidentit. Policia ka njoftuar se në mesin e automjeteve të përfshira në këtë aksident ishte edhe një kamion që mbante një cistern. Ishte mbushur me një lëndë të rrezikshme, por autoritetet nuk kanë dhënë më shumë detaje. Mjegulla po vështirëson punën e autoriteteve për të pastruar autostradën, ndërsa është raportuar se pasi të hiqet kamioni, i cili mbante cisternën me lëndë të rrezikshme,
do të jetë mundur që të bëhet një bilanc më i qartë i dëmeve që janë shkaktuar. Spitalet pranë zonës kanë bërë thirrje për qytetarët që të durojnë gjak, pasi u nevojitet ndihma e tyre për personat që kanë mbetur të plagosur. Meteorologët dhe autoritetet policore në Luiziana kishin paralajmëruar qytetarët se përgjatë nisjes së javës do të kishte mjegull të dendur në disa akse rrugore, duke bërë kështu thirrje për drejtuesit e automjeteve që të tregonin kujdes të shtuar. Gjithë zhvillimet e fundit i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në radio ABC 105 FM. Pas pak, në orën 20 vjen Real Story. Bashkë ritakojmë nesër në orën 19. Deri atëherë, miru pafshim.